met visa natuurlijk, moet het transport in de saaiement naar een abastecieve tona. En de moet er een doen abastecien, moet er een doen familie en moet er een doen wet weten toon. Als je het kan doen op momenten, nu moet je het maar. En die is meer, nu moet er ik zeg het maar. Por një diçka tjetër e kemi ndonë. Kemi ndonë një armë tjetër shumë të fuqishme. Arsytimin, përsiatin, pse ndolli, si ndolli, çka mund të bëjmë për të ndryshu, që të mos ndodhin më këto situata. Në këtë përsiatje sipër, unë i propozova sparit besimtarve të familjes katolik, pjesës katolike, dikush e mori për tavi, dikush besoj që shqiptarët edhe pjesëtarët tonë të komunitetit nuk do të bënin asnjëherë asnjë hap përpara për të dorëzuar. Por dal nga dal, me kalimin e ditëve, ndolli ajo që ndolli. Besimtarët filluan që të distancohen. Pata edhe një knesi tjetër, një tip bashkëndimit provanor, mund të quaj, që ishte ditën e diele, unë shpallë në kishë këtë iniciativë. Nësa ditën e martë, atë ditë njëha në Tiranë, pra kisha fjetë në Tiranë dhe atë natë kisha fjetë në Tiranë dhe mëgjes, dëgjoj në një prej radiove, dëgjoj publicitetin që Ministria Mërëndshme kishte fillu me ba, nuk kishte ba akoma ligjë, por kishte fillu publicitetin, sensibilizimi prej Ministrisë Mërëndshme. Në tha që farë koincidencët, unë nga Alteri, në dikush tjetër, nga selitët tjera, që përpiqemi, bashkohemi në të njëjtën pikë. Dëshiroj që të falenderoj gjithë ata që kanë bërë këtë hap përpara për Çarmatosin. Dëshiroj që t'ju bëj një apelim tjetër akoma, mos ndalemi sepse ato që janë lallë nuk janë i gjithë arsenali që fshihet nëpër skutat e familjeve tona e përreth, që të besojmë më tepër në paqë, që të besojmë se paqja është e mundur. Edhe kurin e parë të themelimit të paqes e vendosim ne, mi gjitha. Në veçantë, ju baj këtë apel të gjithë kryet familjarëve që t'i japim këtë nxitje, këtë shembë të mirë të rive që të ndërtojë një jetë në paqe e në një prosperitet tjetër. Nuk dëshiroj që të ndalem më gjatë, më keni ndëgjuar një shumë herë duke folë, dëshiroj që t'i jap fjalën të tjerëve të flasin pikëpërt arkipelagut. Më së nëmë gjithë mësafës, më së nëmë të marrë në autoritetin të tjë në fjallë në uvarë. Faminderit. Faminderit, do Marian. Me se kemi ardhur në fazë, nuk të fëtërom, bëjë dhe tonë. Falenderoj Zotë se jemi së bashku këtu në oborin e kishës, dhe përshëndes të gjithë dhe shantë të ministrin, dhe të fesë, dhe deputetit, drejtori policisë, të gjithëve pa dallim. Përshëndet të përshëndes katolikë me si përshëndesim ne, që funduar Jezu Krishti, mirë se u gjetë. Edhe i falenderoj se pas tragedisë ka përmend që ka përmendur Don Marianin, edhe Zoti ka frimëzuar Don Marianit të bashkëpunëtorë, edhe ju keni pranuar këtë nëzitje këtë ftesë që të dorëzojshën armët. E sot, është një ditë historike. Njësë se japim një shemë të mirë, si familje bashkëpunim katolikë dhe musulmanë që janë në zonë, dorëzojnë një pjesë e armëve, cila ditë? A di shfa ditë kemi sot? Sot është 50 vjetori i mbylljes de facto i të gjithë kishave, i të gjithë feve. 6 shkurtër, 1967, pjesë më të madhe këni jetuar këtë ditë. E nuk është rasist. Këto armët janë fryty i keqë edhe pasojet e vitit balkuar 1997. Se të mos arrojmë kur. Edhe duhet sa herë e shpezoj rastin për të vazhduar këtë thirrje që të çarmatosim mendjen, zemrën, dorën, gjepën,
është drejt nga një anë rendroj don Mariani se arritë të binde një pjesë për prezentarë e ju që ka interesuar këto armët farinderit, Zoti ju shpërbleft. Por nga tjetër duhet se Zoti Ministrë Populli ka frikë. Partije jave kaluar të dhe dy tjene për para në një fshatë, nuk e tepsha, unë të tem një fshatë në maqë. Qarë ndodhe, se njëri se kanë frikë, edhe këtë donatish, janë në 5 antarët e amnisë, familës, 4 vinë në kishë, një mbeta e si rojë në shtëpi. Atë ditë, ishte një plakë në shtëpi, e njërë të tjerë ka shkuar në meshë, në orë 3 pas drekë, o para ditë. Janë afrua dy njërësit, tha, kemi nevoj, ka që në koga e ngricës, tha, kemi nevoj për një nëzetë, sëse makina u brokua. Ani ishtë dy, mi e ka forër me, jo ti nuk është banjë, shko në merëni, e dërka se ti bisedon të me gruën, me plakën, a i ka viseduar që të dhomat, e ka pasikrito romat nga pasurisë të tiste. Themun, e divi shumë mire se në një testat, ishte në reshen, me thanë disa kre familjarë, sa jemi, më falë, budalë. Jemi duke a gjuar paret për të blerë armët, për të ndrojtë në familjen tonë nga hajdutat. Dhe atëherë, kujtoj që këtë gjere. E dhe sot, u mendoj se një pjesë më të madhe e familjeve tona, janë arbatosur se kanë frikë. Nuk ndihen mbështetur nga shteti, asë nga policia, nuk do të shoj, s'ka pyrë pa dera, por nuk ndihen të mbrojtur. Atëherë, unë themë, e bëjthirje, të gjithë ju që keni armët dërëzoni, ju lutem. Shëse përstaj, pëdashë pëdashë, e sa fëmitë gjejnë armët vrasin, sa ka ndodur këto rashte? Ka ndodur shumë, nuk ishte moment të këpë të kujtuar. Por, unë ju lusë që të dërëzoni armët, edhe atë që ka bërë do Marianit me shtarët tjere, se më të gjojnë nësot, mund të bëjnë një të gjë në bashkurim me polici me shtetin, por nga tjetër bëjthirje që shtetit jetë maj fort, me rekt, e atyre që dorëzojnë armët të mbetën anonim, edhe të kene mbrojtë të veçantë. Sëse në këtë mënirë duhet të rritet besimi. Besimi pështaj nga tjetërë, bëj një kështë njapë një, këto ka shumë tokat. Ne akojmë se jemi të varfërë, por më ka frikë se fillon të mungoj mungesa vullneti për të punuar. Atëherë, ka toka për të bënuar, nga toka mund jetohet, kemi jetuar nga toka, mund jetohet nga toka. Sot, tje duke bërës në Shqiptar, ma kështë italian të Amerikan, të tështë të gjemi me duar të papistën, pa dhe, me dhe u lahet, por jeton, për këta unë e mbyllë, sot të për predikime, por them, farinderit të Marian, me gjithësëmëre, farinderit të policisë, drejtore, me gjithë bashkëpunëtorët, të krivinishtë, ju të dashë vlezre motrat, besimtarët e katolike musulman që ka e bërë këtë gjeste, të jeni një shembull më të tjerë, por të kërkohi vërtet, e të mbrojmë jetën tonë, jeta është dhurata e Zotit edhe gjunafët të prishim me duar tona. Farinderit. Ndërruar i Ministrë i Brendshëm, Zoti Tahiri, së bashku me drejtues të tjerë të Ministrisë e Policisë së Shtetit, të ndërruar deputet, drejtues të tjerë të pushtetit lokal, të ndërruar miqë të komunitetit musliman përfaqësues të kishave katolike dhe ortodokse, të ndërruar pjesëmarrës, ju përshëndes të gjithëve, është kënaqësi që sot marr pjesë në këtë takim, ceremoni të dorëzimit të armëve, që padyshim është e mirëpritur nga ne si Krishterë Shkodër, si besues e komunitetit musliman. Kjo nisëm, kjo iniciativë, shumë domethënëse dhe shumë rëndësishme, sepse kemi të bëjmë me largimin të keqes, edhe nga pamjet që shifet nuk ka gjëra më shëmtuar. Jo më të flitet për qëllimin ose thelbin e saj,
Dhe ne pa dyshim i mbështesim ose të gjitha nismat dhe fushatët që ndërmerren edhe në këtë rast nga Ministria e Brendshme, e cila duhet falenderohet, por të gjitha nismat e tjera që kanë të bëjnë për largimin të gjitha fenomeneve negative, edhe për t'i zëvendësuar ato me paqen dhe harmoninë në mesin e të gjithë njerëzve të paprishtë. Uroj dhe lutem që ashtu siç ka shumë ditë që kam dëgjuar sot para disa ditëve dhe sot bile, mos juaj, por duaj Shqipërinë pa armë. Dhe këto janë moto që kanë vlerë dhe domethënien në esencën dhe substancën e vet, por ta bëjmë pra Shqipërinë vend që mbizotëron dashuria edhe jo arma, një vend që shquhet jo për krimin, por vend që shquhet për një vend që është i sigurt, është i qetë për ne, por edhe për brezët e arshëm. Prandaj unë, zoti ministër dhe së bashku me gjithë bashkëpunëtorët tuaj të nderuar, ju uroj sukses dhe mbarësi në këtë mision fisnik që padyshim do të gjesh edhe ke gjetë besoj bashkëpunimin e gjithë komuniteteve fetare, në mënyrë që ta shoh një herë mirë këtë të keqe që fatkeqësisht ka 20 vite që ka kapluar shumë familje shqiptare, por do të kontriboj se jo edhe në minimizimin e një fenomeni negativ që ndonë se shqyqir zotit me shifrat e ulta, fenomeni gjakmarjes, edhe jo do të ndikoj që të ullet në rritë një saj, edhe shumë e shumë vlerat e tjera që do mizëtrojnë në Shqipërinë tonë të dashur, harmonia dhe mirëkuptimi në mesin e të gjithëve. Edhe njëherë ju faleminderit, përdorimin dhe sukses të tjerë. Zoti ministër, ju se keni arsyet në Shkodër, drejtori i policisë shtetit, Padre Mariani, monsinjori, zoti Benavoni, zoti prefekt, edhe drejtorin e policisë Shkodër që neve në veç e fotografu. Sot është në vërtet një nga ditët më bukra për këtë famulli, por sinqerisht për neve si besimtarë, si klerik, sepse marrim pjesë në përzimin e djallit. Sot se cili për nësh vezë dhe mota do të me marrë forcë, sepse e keqja dalë nga dalë për largohet nga shtëpitë tona. Në zemër e bëjë thirrje të gjithë krye familjarëve, kësaj zone, në Shkodër, në gjithë Shqipërinë, në qovë se ne kemi dëshirë të rrisim fëmi tonë paqe, asë njëherë afër borrit tonë nuk dhe të egzistojnë ajo. Ashtu si sta dhe Zoti Aruni, jo e nësë të keqe, është të damshë. Në qovë se ne ja kemi të mshehu në tjetë i kun tokë 10 metra, edhe në duket burni që ja kemi edhe një tjetë në shpi, ta bim këtu, ta hekum të ligin në shpia. Sepse, si që kemi zakon, burra është e që falja, e që vret. Edhe ne si besimtarë, si krishterë që jemi, gjithmonë ne falim. Pra ne me zemër uroj patrin, komunitarin e kësaj kishe, shtetin shqiptar me nismen që ka marrë, jo vetëm një armë më pak, po unë do të thoja një armë më pak shumë jetë më shumë. Sepse në qovë se armën bie në dorë një budalajt, bën marrina. Nuk ka përgjësi. Edhe ne si kishë ortodokse në gjithë Shqipërinë, kemi bërë thirrje dje nga dhe spotet tonë dhe dorëzojnë armët. Sepse nuk është për neve. Neve Zotin a thot me falë, nuk a thot me vrapë. Neve Zotin thot jebëni. Jebëni dorën, jebëni i pacën. Edhe unë besoj që kjo nisme që është bërë në këtë fshatë të mërkërushem, do tjetë një shtysë për të gjithë familjet në gjithë Shqipërinë, sa më shpejt të largojnë të keqen, ka shpjerojnë. Në falimderës edhe Zotin Ministër edhe Padre Marian për nismen që kemi marë. Falimderës. Falenderoj shumë për iniciativën, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen, po mbi gjitha juve, sepse kjo që kemi nisur bashk ka të bëjë me thelbin e marrëdhënieve mes njëri tjetrit, jo për sot, se sa për të ardhmen që duam të ndërtojmë gjithë bashkë.
Sot, 50 vjet më parë, u vendos me diktat nga partia se kultet fetare duhet shkatërroheshin. Duke i treguar njerëzve një sistem të ri besimi që pak kishte të bënte me besimin shpirtëror njerëzve. Sot 50 vjet më parë u vendos që kultet fetare nuk duhet të ekzistonin dhe i vetmi entitet ku duhet besojin ishte partia. Për fat mirë 50 vjet më pas shumë kohë shumbur, por kemi mundësi të fitojmë dhe nga e shkuara. Ashtu siç kemi mundësi të ndërtojmë një ardhmë më të mirë mbi bashkë. Nga vitin 1997 dhe sot, ju dini shumë mirë që për rrethanat pa kuptim të sot, çdo familje në Shqipëri thuajse u armatos. Dhe unë nuk besoj ishte për shkak të traditës. Nuk besoj ishte për shkak të historisë. Ishte për shkak të frikës. Ishte për shkak të mungesës shtetit. Ishte për shkak të pasigurisë. Por ishte edhe për shkak të tretjes si një sistemi vlerash shoqërore. Ajo plagë shnoi shumë fort historinë tonë. Kujtoj këtu që vetëm gjatë vitit 1997 kishte mira të rarë në Shqipëri. Sot ka mira familje që e vazhdojnë e vuajnë atë që ndodhi. Por nuk është ende një plagë që kemi lënë pas për fat keq. Këtu para ca muajsh ndodhi një ngjarje e rëndë që besoj tronditi zonën, tronditi shoqërinë po edhe vendin. Këtu kemi babain e njërit prej viktimave në atë ngjarje, cilin unë dua ta falenderoj pa mas që është këtu. Unë e kuptoj dhimbjen e prindit në rastet kur të ndodhë në familje të kesh një pasojë të rëndë për shkak të armëve. Por është shumë vështirë ende këtë ta kuptojnë të tjerët. Dhe në qofë se një lajmë në edicionet e lajmeve për një plagosje, për një vrasje, për përdorimin e armëve kalon si çdo lajm, nuk është lajm për familjet që e kanë huajtur në kuriz ngjirin e tyre, dëmin, shkatrimin, dhunën, vuajtjen, dhimbjen që përjeton familjarit. Në fakt, kjo është një plagë që vazhdon dhëm në shoqërinë tonë. Armët janë sigurisht një keqe e madhe që nuk kërcënon të sotmen, po mbi të gjitha kërcënon të ardhmen. Dhe më shumë se sa një armë e varrosur diku në obor, apo e fshehur diku në shtëpi, ne duhet fillojmë të çarmatosim mendjen dhe arsyen. Më shumë se të çarmatoset komuniteti, duhet ta fillojmë duke çarmatosur shpirtin nga dhuna, nga represioni, nga e keqja që shpesh na detyron të jemi përballë njëri tjetrit. Dhe ca prej nesh kuptohet në momente si për të përdorin dhe armët. Dhe në fakt, duhet të mbështes për atë gjithë se realisht më ngjau shumë e arsyeshme. Burrësh ai që fal.
ku justifikohet me traditën që shqiptari nuk e lëshon armën. Bën gabim për sot dhe për të ardhmen që duam. Është sistemi më i keq i vlerave për të rinjt, të cilët mund t'i referohen arsyes, mund t'i referohen dijes, mund t'i referohen besimit. Po kur nuk mund t'i referohen dhunës dhe armës. Shqiptarit duhet dallohet, jo për armën në dorë, por për arsyen dhe për fuqinë e arsyes. Dhe kjo është shumë e nevojshme për Shqipërinë që duam të ndërtojmë nesër. Ai burr nuk është ai që e mban armën në shtëpi. Burri është ai që fal, burri është ai që e dorëzon armën. Kjo nuk mund të jetë vetëm përpjekje e qeverisë. Nuk do të funksionojë nëse është vetëm përpjekje e zyrtarëve. Kjo duhet të jetë përpjekje e shoqërisë. Përpjekje e gjithë atyre që kanë mundësi. Thonë një fjalë dhe të gjithë atyre që kanë mundësi të bindin shoqërinë apo komunitetin. Taj unë duhet ju falenderoj pa mas për thirrjet këtu për gjithë besimtarët. Pa dallim feje. Sepse ne bashkohemi tek përpjekja jonë për të ndërtuar një Shqipëri më të mirë. Për të bërë shtet më të fortë. Dhe për t'i dhënë më shumë siguri qytetarëve. Zotit mund t'i drejtohemi në shumë mënyra. Por Shqipërisë nesërme kemi vetëm një mënyrë për t'i drejtuar. Dhe kjo është nëpërmjet zhvillimit, nëpërmjet sigurisë, nëpërmjet bashkëpunimit njeriu me njeriu. Ne kemi më shumë fuqi të bëhemi bashkë sesa arsye për të qëndruar përballë njëri tjetrit. Ne kemi më shumë arsye për të bashkëpunuar me njëri tjetrin, për dorëzuar armët, për ndërtuar një Shqipëri më të mirë, për të zgjidhur problemet me njëri tjetrin, sesa arsye për të qëndruar përballë dhe për dëmtuar jo vetëm njëri tjetrin, por për dëmtuar dhe fëmijët tanë. Cili prind këtu nuk mendon për të ardhmen e fëmijës tij? Se si të bëj shkollimin më mirë? Se si të ketë një mundësi më të mirë ekonomike? Se si të gjej një punë më të mirë për fëmijën? Po në qoftë që këtu ka prindër që kanë ide, kanë arsye, kanë forcë shpirti, kanë mendje dhe vullnet mjaftueshëm për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë, pse nuk duhet kemi ne si shoqëri vullnet për bashkët, për të bërë një të ardhme më të mirë për të gjithë fëmijët, për gjeneratën tjetër? Dhe Shqipëria e gjeneratës tjetër nuk ndërtohet duke parë se cili kursin e vet. Nuk ndërtohet duke parë se cili bërë nda oborit shpis. Jo, kjo bëhet vetëm duke bindur njëri tjetër. Kjo bëhet vetëm duke bashkëpunuar me njëri tjetërin. Dhe duke qenur forcën dhe ndriçimin për të bërë atë që duhet. Duke lënë pas krave dhunën dhe mbi të gjitha armët. Shqipëria pa armë është një objektiv i ynë madhor. Si qeveri po e po, si për ministri e punëve të brendshme është prioritet absolut. Po duhet jetë prioritet shpirtëror i secilit që sot një dikë që ka një armë apo di dikë që mund të ketë pasur armë në të kaluarën. Dhe secili prej nesh duhet të gjej forcën e nevojshme për t'i bindur që t'i dorëzojnë armët. Shqipëria pa armë duhet jetë objektivi ynë madhor për të ndërtuar një shoqëri më të mirë. Një ekonomi më të fortë, një shtet më të fortë, njerëz që gjejnë mundësi të bashkëpunojnë për të ndërtuar gjëra pozitive dhe që refuzojnë bashk dhunën. Asgjë që ndodh sot nga pikpamja e pasigurisë, vjedhje qofshin apo
ngjarje të tjera kriminale. Nuk është kur arsye për të zgjidhur pasigurinë nëpërmjet armatosis. Nuk mund të jetë. Në asnjë vend të botës, dhe këtu i referohem botës zhvilluar, nuk mund të ecet përpara kur secili merr përsi për të mbrohet vet, sigurohet vet e të zgjidhë të gjitha vet. Jo, nuk ndodh. Nuk ndodh kështu. Prandaj duhet të investojmë gjithë bashkë për të bërë një shtet më të fortë, që garanton siguri për të gjithë. Prandaj duhet të heqim armët nga duart për të lënë shtetin të jap siguri për qytetarët. E ne duhet të japim shembullin tonë. Kjo sot është sigurisht një vepër e përkryer e juaja, pas një dyshimi famullis, dhe të gjithë atyre që kanë bërë thirrje për qytetarët që të dorëzojnë armët. Dhe unë kam shumë besim që çdo përfaqësues i komuniteteve fetare mund t'i bëj thirrje besimtarve të besojnë më shumë në mënyrën e tyre të Zotit, të investojnë më shumë tek shoqëria, te sistemi vlerave për cilat janë arsye pse jemi këtu. Të investojnë më shumë për të ndërtuar një shtet më të fortë, për të pasur më shumë siguri, duke hequr dorë përfundimisht nga armët. Dhe komunitetet fetare kanë një rol themelor në çarmatosjen e mendjes dhe të shpirtit. Dhe kjo është betejë më e madhe dhe më e vyer, jo kundër hekurishteve, po kundër mentalitetit. Jo kundër armëve si objekte, po kundër djesisë së dhunës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe kjo është ndër betejat që ne duhet fitojmë. Sot 50 vjet më parë u vra besimi fetar në Shqipëri. 50 vjet më pas ne duhet vrasim dhunën dhe mentalitetin e dhunës brenda se. Unë ju falenderoj pa mas për pjesëmarrjen këtu, po edhe për mbështetjen që na keni dhënë. Shqipëria pa armë është mundësia më e mirë për të pasur një Shqipëri më të mirë, Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Unë kam një fëmijë, një djalë, 5 vjeç. Faleminderit. I cili sot asë kupton, pavarësisht se luan edhe ai me lodra, asë kupton rrezikun e dhunës, e armës. Ndoshta unë i pari duhet të filloj të bëj më shumë me fëmijën tim për ta bindur se sa më shumë të rritet, aq më shumë duhet i dedikohet paqes. Sa më shumë të edukohet, aq më shumë duhet i largohet dhunës. Ndaj i bëj thirrje kryesisht familjarëve, prindërve që janë këtu. Jepini forca dhe bindni fëmijët tuaj. Shqipëria nesër mund të jetë më e mirë vetëm nëse fëmijët tanë bëhen më të mirë se ne. Dhe unë kam shumë besim që secili prej jush po bën atë që duhet. Ashtu siç dua t'i bëj një thirrje të rinjve që janë sot këtu. Bindni njëri tjetrin dhe largohi unë i dhunës. Edukoni njëri tjetrin me shembullin e më të mirit, jo me shembullin e atij që shkon përtej ligjit. Besoni tek ai që lexon më shumë, jo tek ai që shkel ligjin më shumë. Dhe riktheni sistemin e vlerave si mundësi për të pasur një Shqipëri më të mirë nesër. Unë shpresoj shumë që këtë iniciativë të sotme të kemi mundësi të ashtrim në gjithë Shqipërinë. Ndaj na duhet ndihma juaj që t'i bëjmë thirrje çdo besimtari të besoj më shumë tek vlerat tona, të besoj më shumë tek familja, të besoj secili më shumë tek Zoti, por gjej mundësinë të besoj më shumë tek Shqipëria e nesërmes pa armë. Pa armë, pa dhunë. Ju faleminderit shumë.
siguri që do të kishte shumë njerëz, do të kishte dëshirë për me folur, me diskutuar sot, por dëshiroj që këtë moment ta mbyllim me atë shijen e mirë të takimit mes vëllezërve profesorë të feve të ndryshme. Ministri, aktorëve, faktorëve të ndryshëm, shëstrisë civile që janë këtu. Duke ju falënderu shumë sepse më duke se ky moment u kthyeni një moment kremtimi. Kremtim pikë parë të lavdisë Zotit. Zotit parë duke i dhënë gjithmonë lavdi dhe në të duke i dhënë gjithmonë shpresë. Prandaj jemi në kishë edhe jam i kënaqur që nuk bajmë politikë këtu, politikat i bajmë jashtë. Jemi në kishë dhe dëshoj që të kemi pikërisht vetëm nxitjen e arsyes njerëzore të zhvillohna në mënyrë të veçantë vetëm në arsyen njerëzore, në bonsensin që na parafron dhe na vllaznon njëri me tjetrin. Ky moment ishte një homazh. Homazhi është më i mirë që i bane shpirtit të Arjetit edhe të Decelinit. Ky moment ishte jo vetëm vëllaznor, por ishte dhe momenti nostra i solidarizimit më të madh që kena bërë gjatë këtyre ditëve me djemt e plagosur që janë falënderuar Zotit gjithë drejt shërimit. Ky moment është një moment reflektimit për të ardhmen. Prandaj lejoni që të falenderoj edhe një herë tjetër për bashkëpunimin shumë të ngushtë e gjithmonë të përgatitshmëri me jashtëzakonisht që ka pas drejtori i policisë Çela, bashkë me gjithë ekipin e tij. E falenderoj ministrin, po dëshiroj që ta falenderoj edhe një herë tjetër për prezencën e tij në mënyrë të veçantë Lekën, por i falenderoj edhe gjithëve ju. E shpresoj që të dalim prej këtu më tepër se sa tu i fol, të dalim tu i mënu. Të mënojmë për paqen, të mënojmë për bashkëtesën njëri me tjetrin. Faleminderit. Zotë i bekohë qëtë.